Monika Kryemadhi u paraqit para ditën e smërkurës në gjykatën e posaçme dhe para gazetarëve tha se do të kërkojë personat që kanë nxjerrë sekretin e timor dhe kanë shpërndar dosjen në media. Po shkoj sot për t'u paraqitur përballë një sistemi drejtësie të kastruar, në qoftë se inteligjencën e nuk e kanë aq të zhvilluar sa të kuptojnë, se çdo të thotë fjala kastruar, për t'ju treguar dhe për të kërkuar nga ta kush e ka shpërndar dosjen në media që kanë nxjerr sekretin hetimor. Pra, për të kuptuar që drejtësia e Edi Ramës nuk është drejtësia që kanë kërkuar shqiptarët, nuk është drejtësia e partnerëve tan, për të cilët kanë shpenzuar me miliona dollar dhe miliona euro, po për të kuptuar që është drejtësia e propagandës Edi Ramës. Megjithatë, do shikojmë, t'ju shikojmë dhe fytyra si kanë, do ta përballojnë dot, ata do ta përballojnë dot, kështu që shifemi më pas.